Emisari Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin ka dhënë një vërejtje se qeveria e re e Maqedonisë së Veriut ka humbur interes për ndërtimin e korridorit të 8 dhe po i jep prioritet korridorit të 10. Korridori i 8 duhet të lidh portin italian të Barit dhe atë shqiptar të Durrësit me Shkupin, Sofian dhe Detin e Zi, ndërsa ajo e korridorit të 10 të lidh Austrinë, Slovenin, Kroacinë, Serbinë, Maqedoninë e Veriut dhe Greqinë. Korridoret e transportit në Europë janë në kompetencën e Bruxellit. Në kapacitetin tim personal, besoj se nuk është në kompetencat e një vendi të vetëm të ndryshoj prioritetet europiane në politikën e transportit. Kjo është një proces i gjatë dhe ndërlikuar me shumë marrëveshje të ndryshme. Gjatë bisedimeve të mia në Sofje, kuptova se Bullgaria është në mëdyshje, por është edhe shqetësuar nga kjo kërkesë e Shkupit. Ndërtimi korridorit numër 8 është sigurisht një rëndësie strategjike. Sarrazin ka theksuar se shpresat e tyre për angazhimin e ndërmarrë për ndryshimin e kushtetutës së Maqedonisë së Veriut nuk janë justifikuar. Ai tha se Maqedonia e Veriut nuk i ka përmbushur këtë shpresa, ku ndryshimet kushtetuese janë kushti kryesor i Këshillit të BE-s për t'i ofruar kornizës negociuese e Shkupit.